do të po e përkufizoj kështu procesi, po ecën mirë duke konsideruar kohën që në të cilën KQZ-si u vën fondet në dispozicion për të përgatitur procesin e votimit elektronik në Elbasan, në Kamës edhe në Vlorë. Nëse nuk gaboj, këto ditë hapim edhe procedurat prokuruese për pajisjet dhe ose shërbimet teknike respektive. Përsa i përket çështjes operatorëve apo dhe stafit tjetër teknik që do të angazhoj Komisioni Qendror i Zgjedhjeve për të dy projektet, si për identifikimin elektronik ashtu dhe për votimin elektronik, ne akoma nuk i kemi hapur thirrjet, pun ditësh, të themi, ndoshta maksimumi fundi javës tjetër, ne do t'i hapim thirrjet për të ftuar të interesuar për të angazhuar si operator të identifikimit elektronik, apo dhe të votimit elektronik, apo dhe funksionet të tjera që angazhojnë këto dy projekte. Më falni dhe më marrë shkasën nga përgjigje juaj. Nëse do të ndodhë, se nuk do të ketë në një... Qisesi, por ka pasur, zgjedhjet e më parashme kanë treguar se ka pasur mangësi në operator, jo të mëdha sigurisht, por ka pasur mangësi në operator. Nëse një gjë e tillë do të ndodhë, çfarë do të bëjë KQZ, si do të veprojë? Nëse nuk do të paraqiten operator si për përdorimin e pajisjes identifikimit elektronik, ashtu dhe të votimit elektronik, atje identifikimi do të kryhet sipas mënyrës tradicionale nëpërmjet verifikimit të emrit në listën e zgjedhjeve, pra në mënyrë manuale, nëse mund ta përdor këtë term. Po kështu dhe për rastin e votimit do të votohet në mënyrë tradicionale pa përdorur pajisjen e votimit elektronik. Por të shpresojmë, sepse mendoj që është një eksperiencë që do ketë njerëz që kanë interes ta ballafaqojnë vetëm me këtë eksperiencë, si për rastin e operatorëve të identifikimit elektronik, ashtu edhe për operatorët e votimit elektronik, përfshi këtu që duhet ta them edhe këtë se ka dhe kjo rëndësinë e vet. Masa e shpërblimit është relativisht e lartë, shkon duket nëse nuk gaboj tek rreth 100 euro. Kështu që besoj që është drejse kjo masë shpërblimi, por sidomos për të rinjt, për t'u angazhuar në këtë proces, ndërkohë është dhe një eksperiencë për ta.